Mirë atëherë, përshëndetje, dhe njëherë riçelim seancën për shqyrtimin e kërkesës ankimore numër 80 me ankimues koalicionin Bashkë Fitojmë. Kas pasi u tërhoq për vendim, bazuar në analizën e fakteve dhe provave të administruara, mbështetur në nenin 21/B dhe 143.1/D të kodit zgjedhor, me shumicë votash vendosim pranimin pjesërisht kërkesës ankimore numër 80 datë 23/5/2023 paraqitur nga subjekti zgjedhor koalicioni Bashkë Fitojmë, ndryshimin e vendimit numër 531 datë 18/5/2023 komisioneri shtetëror të zgjedhjeve për miratimin e tabelës përmbledhëse të rezultateve për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë Rogozhin në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore datës 14/maj/2023 sipas tabelës përmbledhëse të miratuar me vendimin e ndërmjetëm të kasë datës 5/6/2023. Rrëzimin e kërkesës për mos përfshirjen tabelën përmbledhëse të rezultateve për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë Rogozhin të rezultatit zgjedhjeve për qendrën e votimit numër 2224 fraksion 01 EVP Rogozhin. Ky vendim hyn fuqi më një herë dhe publikohet faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim në Kolegjin Zgjedhor pranë Gjykatës Administrative të Apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga hyrja e tij në fuqi. U shpall sot në datë 6/6/2023 seancën e të krajmë mbyllur.